Ndodhim në banesën e Lavdimir Beharit në Krapës të Firit. Familia 4 anëtarëshe, 3 pesar të saj ka të sëmur, ku 2 prej tyre marrin kemb. Shqetësimi kryesor për këtë familje është djali i madh Lorenci, i cili ka kaluar paralizë disa vite më parë, duke u detyruar madje të ndërpresë edhe shkollën. Aktualisht sipas nënës së Lorencit, Adriana Beharaj, i biri është në gjendje të qëndrueshme, por ajo apelon për ndihmë financiare me qëllim që të kurojë jashtë vendit të birin. I ka rënë paralizë shunitim në të dyja kembët, pastaj i mori një kemb dhe një krah. 3 muaj djali im nuk është ngritur nga vendi. Kam kërkuar edhe ndihmë. Nuk mundem që t'i marr as ilaçet. Ka marr dhe ilaçe shumë tepër. Edhe vet Lorenci apelon për ndihmë, pasi dëshira e tij më e madhe është të rikthehet fizikisht si më parë. Duhet të vazhdoj shumë kohë që fizioterapia që mund të bëjmë normal, çemu. Nuk se mund të vet në ndihmë kush kanë nevojë, në mojë. Për shkak të sëmundjes së të birit, baba i Lorencit, Lavdrim Beharaj, gjithashtu ka kaluar në depresion, ndërsa aktualisht i vetmi që punon për të siguruar të ardhura në familje, është djali i dytë i familjes Beharaj. Unë nuk dua që të kërkoj ndihmë për bukë, se do mbledh lakra. Vetëm dua që të shëroj Lorencit. Të kem të marr ilaçet Lorencit vetëm, ta vizitoj, ta shëroj. Ndaj lutja dhe kërkesa Adriana Beharaj, është apeli për ndihmë ndaj institucioneve, por edhe bizneseve, me qëllim që të siguroj mundësi financiare për kurimin e të birit.